Gramozaliu, ose i njohur ndryshe me emrin e artit muzik, është një ndër reperët më të pëlqyer në estradën shqiptare. Sidomos gjatë periudhës së verës, artisti është i angazhuar me mjaft koncerte. Pas performancës të komplikuar që pati me reperen Loredana Zefi, disa javë më parë, Mozziku është shprehur se ishte single, por gjërat duken se kanë ndryshuar. Ai ka habitur të gjithë me postimin e tij të fundit në rrjetet sociale, teksa ka pozuar brenda një makine kabriolet duke buzëqeshur. Mozziku shkroi: "Kjo verë nuk do të na gjej beqar." Duke e lënë të nënkuptojmë se mbase artisti e ka gjetur vajzën që e ka rrëmbyer zemrën, ose është në kërkim, por që siç e tregon dhe Gramozzi, është e sigurt që nuk do të jetë beqar. Rikujtojmë se mbrëmjen e së prindes, Mozziku do të performonte në Tiranë, mirë po policia ka ndërprerë performancën e tij. Arsye e këtij ndalimi të papritur të policisë, kur kufizimet për muzikën e jetës së natës janë hequr, ende nuk dihen. Për këtë ngjarje reagoi edhe reperi në Instagramin e tij duke u shprehur se është hera e parë që i ka ndodhur diçka e tillë. Më tej ai u kërkoi ndjesë të gjithëve të pranishmëve për këtë incident.